Jemi rikthyer në studio, do të flasim për fasonët dhe ato që u lançua dhe u trumbetua fort nga qeveria në fillim të viti, paketa ndihmëse për fasonët. Ne kemi në studio një përfaqësues të kësaj industrie, është Gjergj Gjika. Mirëmëngjes dhe mirëserdhe. Faleminderit për ftesën. Faleminderit për ftesën. Ishte një paketë plot sa qeveria me 30 pika, po sot në muajin qershor ku jemi? Ka nisur zbatimi i saj? Është një paketë që ka ndihmuar? Tani pavarësisht nga qëllimi i mirë që u nisë, sepse ajo në fakt ishte një bashkëpunim midis qeverisë dhe grupeve të interesit, pra të industrisë fason, në fakt që një paket, jo ndihmash, për i paket emergjence për industrinë fason, se sa një paket e mirë fillt ato që ju me të drejtë në kuptoni, dhe si rjedhim, ajo do s'do, dërsa është i paket emergjence, pa diskutim që si çdo paket tjetër, ka pika që janë vënë zbatim, ka pika që si janë prekur fare, ka dhe pika që janë në lançime sipër. Nga ana tjetër, duhet thënë që disa pika, megjithëse mund të jenë futur në ligjet respektive, këtu në kuptoj 3-4 pika që kishën të bëjnë me doganat, ato sot e kësaj dite nuk zbatohen. Pra me gjithse ligjiri doganave ka filluar të funksionoj në 1 janar, ne jemi në qershor, dhe pjesa dërmuese e tyre nuk zbatohet. Kjo është pastaj. Ligji ka hyrë në fuqi, po kush nuk e zbatohet? Por nuk e zbatojnë. Ata që duhet të zbatojnë. Cila pika nuk zbatohet? Po, t'ju them unë për shembull, është një pikë që ka qenë nevralgjike për mbetje teknologjike. Dhe u vendos tek ligji i ri, ju mundet, po unë nuk e solla me vete, sepse... Shka problem? Po, mund të thonë. Që mbetje teknologjike nuk mundet të konsiderohen parsore, por parsore do quhet sasia e produktit që eksportohet. Pra me fjalë tjera, me thjesht. Në qoftë se ne kemi një urdhër pune që vjen nga Italia, temi, për 10.000 palkëpuc, do merret për bazë dërgesa jon mbrapsht për 10.000 palkëpuc dhe jo dhe pesha për kace për 10.000 palkëpuc. Arsyeja është thjesht se ka mbetje teknologjike. Tani çfarë ndodh? Deri dje, bileze sot, këta bazohen pikërisht tek mbetjet, sepse duhet të dali shuma e këpucëve, plus mbetjet, baraz me lëndën e parë që ka ardhur. Unë do të themi juve që kjo nuk është e vërtetë. Sepse jo gjithmonë, sidomos në industrinë tonë, një edhe një bëjnë dy. Unë do t'ju përmend një diçka. Ai ndonë parka firë kuptohet shumë. Po patjetër. Ja do t'ju do ta bëjmë edhe thjesht për publikun. Midis elementeve që ka firë është mastiçi. Mastiçi thahet, dhe thahet bie nga pesha. Bëj. Biles raporti i mastiçit mirë është 90 kg, 7 thahen dhe 3 gjel. Dhe pse thahet i ngjitse, po të mos thahej nuk do ngjiste. Tani ku ta gjej unë këtë 0700 në një... Ka që vështirë është kjo ta kuptojnë doganierët kë... Jo, se shpunaj... Që është që kuptimi, e kuptojnë gjithë, që është e ashtë të vënë janë zbatim. E, këtu është punaj, sepse po të vje zbatim, kjo gjë, atër e bje që... Ata do të marin më pak. Të themi, ta themi dhe bukur, shu, nuk kanë ku të kapin. Dhe pos pa të ku të kapin, kuptohet që nuk ka asë mjetet të tjera. Ne kemi bërë prezent, biles kjo piku në duhet të them dhe ta theksoj tu, është bërë me ndëryrën direkte të kryeministit, pasi ja kemi shpjeguar po këshu në zyrën e ti, sepse nuk ka sens që ti të numurosh, ju veni në për dyqane, bëni shopping, ju bleni gjinse me kile, apo me copë. Ju bleni këpuc me kile, i thua mi e 6 kile këpuc, apo i thua mi e 3 palë këpuc. Po pra, po deri sarkazëm pra, vete e kërë Dhe bukura është se këtë nuk e kontrollon askush, se tani ne vim edhe te një element tjetër. Dogana është, të themi, kufi financiaro ekonomik për të mbra... po tjetër. Tani ti për çfarë bën këtë kontroll kur ti nuk të shankuar askush? Kush i është shankuar doganë shqiptare që kusët e filanit më kanë ardhur më të holla mua? Se shumë mi tjetër më të holla se sasi ja gjithsoj. Apo gjinset e fistekut më kanë ardhur më të holla, apo më të shkurtra. Po pse e bën dogana këto? Janë teka, janë. Po e tha pra tani, sepse kjo është një traditë. Dgjoj, ka pasur një traditë më përpara. Dhe kjo traditë vazhdon, unë nuk mundet të mbroj këtu të gjithë eksportuesit apo të gjithë importuesit. Ata që mbroj unë janë ata që punojnë në mënyrë të ndeshme, që është pjesa më e madhe dhe dërmuese e tyre. Për ata flas. Për ata që shkelin ligje, ka kode, ka ligje për ata që shkelin ligje. Ose krijo mekanizma të cilët mund t'i kapësh, por jo që të kalosh. Jo, mekanizmi është ky, sa pa të ka, sepse ne prandaj quhemi me material porositës. Do të thonë, bëhet porosia e mallit, dhe ai sjell lëndën e parë për kace. Pra në qofë se të ka porositur e lëmë prapë të këpuzë 10.000 palë këpuzë, do të cjeli 15.000 metra katror lëkur që të bësh në 10.000 palë këpuzë. Dhe ata e masin, sepse e blejnë vetë, e masin me tjeshe bindur të ishtë të lë për një palë të gabojnë. Për më pak mund të cjeli, por më shumë zbëhet fjallë që të cjeli lëkur më tepër, apo që të lë të dytë fitosh, apo larë qofë të ashesë është në tregu. Po ta zëmë dhe këte që solën më shumë, solën 50 palë më shumë. Po pse për atë kanë gjelë?
ju e mendoni që një fabrikë prodhon me 1000 punëtor, me 2 turna, prodhon 5000, 6000 palë këpucë në ditë, ka ngelur të nxjerë i fitimin me 50. Ato 50 palët në muaj që do shesi, a seriozisht e keni ju? Atë është si e kuptua si gjëna. Po tani, që ta kuptojmë ne nga kjo punë më mirë, ka patur rritjet punësimit për shkak të kësaj pakete? Dëgjo, për shkak kësaj pakete, edhe për shkak kësaj pakete, për shkak tu ka qenë një pikë që ka qenë nxitja e punësimit me incentiva financiare. Kjo ka ekzistuar edhe në qeveritë të tjera, por kjo u lançua dhe u freskua, ta qojmë kështu, u freskua në qeverinë që erdhi dhe kjo pati efekt. Kjo pati efekt e industria jonë dhe punësimi masiv, ishte Ministria e Punës dhe Çështjeve Sociale, mundet të them që me mira në gjithë Shqipërinë janë punësuar, sepse jepen, paguhen sigurime shoqërore për një vit për punonjësit dhe 4 roga bazë për ta. Nuk është pak. Taktemi total jepet për çdo punonjës të ri rreth 1000 euro. Do të thonë që ta di dhe gjë. Dhe jo, nuk është pak, është një ndihmë. Ne kemi kërkuar të tjera gjëra plus. Çfarë keni kërkuar krahas tyre? E para herë të zbatohet gjithë pikat e paketës. Po. Ne përmendëm një diçka, se për shembull folëm ne për peshën. Ju themi sarkazëm vjetër. Dhe kodi i ri do ganor dhe i vjetri. Fjala peshë nuk ekziston. Si ekziston, mundet futeni, sepse po me qaj masin, sot ka kontrol elektronik. Fjala peshë në kodin doganor nuk ekziston, një. E dyta, në gjithë Republikën e Shqipërisë, nuk punon as një peshore, edhe sot. Tre, të gjitha gjobat të i hanin për peshë. Si, a forfe, si... Po, jam, si ishte e gjithë? Po, si ishte e gjithë? Po pra, nuk ka peshore, po gjobat i hanë për peshë. Po, po pra, po pra s'ka peshore për qepra. Sepse çdo peshore është e prishur, edhe sot që flasim. Rregullohet sot, nesër e ke prapë prishur. Sepse është element, një nga elementet abuziv të atyre që folim në më përpara. Dhe këtu nuk flitet për një dhe për dy, këtu flitet për sasira të cilat, do të thënë, e kalojnë masën normale. Për kjo më bën mua dhe detyron mua që të flas. E kalon dhe masën normale, se unë e kuptoj që mundet. Dhe në qoftë se ne nuk na peshohet malli kur vete në Gjermani apo kur vjen nga Gjermania, nuk na peshohet malli kur vjen apo kur del nga Italia. Do tani unë kam shumë respekt për këto institucione shqiptare. Po nuk janë më fanatik se papa. Aq më tepër që pjesa dërmuese është muslimane në Shqipëri. Do të thonë ti lëm këto gjëra dhe këto element ne dim se bë, sepse nuk është se u kallëzuan këta, e kupton? Tash kur gjendet djua gentlemano financiare mes njëri tjetrit, u kuptohet. Të gjithë palët janë të buzëqeshur. Po patjetër, ju mundet të bëni një vizitë si qytetar thjesht në për doganat të Shqipërisë. Kush ka peshore dhe vendi peshore ose është. Po mirë, këto të gjitha këto se ka incentiva të tjera, ka zona industriale, zona të lira ekonomike, do bëj, kjo është e vërtetë. Dhe këto kanë qenë kërkesat tona. Biles një nga kërkesat më të forta tona ka qenë pikërisht zona e lira ekonomike. Ne jemi në prag fushate tani dhe ne kemi kërkuar dhe kandidatëve që i garojnë për Tiranën, pikërisht i zonë ekonomike për apo zonë industriale për Tiranën. Sepse në Tiranë banojmë, po besoj edhe në vetë të tjera, sepse këtu nuk ka sens, këtu për shembull të bësh një tavolinë, ja të më korrigjojnë ata që merren me këtë punë, duhet që vidat vesh ti marrësh kombinat, për t'i çpuar vrimat do t'i çposh në kino studio, për t'i filetuar do t'i filetosh në laprak, dhe për ta montuar do ta montosh ku këtë fabrikën. Në... Mirë, këtu s'është fajë qeverisë, tu kanë fajë pak edhe bizneset. Jo, këtu flitet për një grumbullim. Qeveria ka për borxh ose qeveria lokale apo qendrore, se ne shpesh i konfrontohemi njëra tjetër, po qeveria ka për borxh të caktoj një zonë ku në këtë zonë do prodhohet. Dhe ti e di që do futem këtu me makinën time. Do kem lehtësira. Dhe do mbaroj punë dhe me goma, dhe me frena, dhe me xhamin, dhe me pasqyrën dhe pik. Jo të vesh për gomat, majtas edhe për xhamin djathtas. Megjithatë kam premtuar për shembull në Vorë se do i punësojnë gjithë gratë e Vorës. Dhe unë me shaka keni në një projekt në premtim, kur e dëgjuam të premtimin thash, po ja si punësohen, hapet një biznes fason dhe gjithë gratë e Vorës. Është kjo kollaj të bëhet apo janë premtime? Jo. Po i themi një herë po i bëjmë edhe. Keni në një informacion? Hapet fason, çka kujto ti se hapet fason? Unë kshu e kujtoj se ti. E kam premtuar. E kam premtuar, më thon, të gjitha gratë e Vorës. Vetëm vetë ka shumë njerëz në një Vora nuk është Shanghai. Kështu që marrë një inisiativ të tjilë, mua më duhet e realizushme, unë nuk e diku që ka përdu, po, për shumë, do ishte të merë, sigur të përdoj gjithë gratë e Shanghajt, janë 12 milion banorë, neto. Por, Vora, nuk e di sa ka Vora, Vora mundet tjetë, i ka si ka 10.000 veta. Okay. Kështim për 4, 2.500 gra. Në më thënë,
Edhe bëhet. 500 nga mbremtuar. Po, në një minutë tani, se të 2500 nuk do punsohet. Se do kush do punoj tokën? Kush do? Po, pra, sepse këtu flitet, besoj unë, për ato gratë të cilat kanë qef që të punojnë, kanë dëshirë të futen në një punë, alla qytetarçe. Dhe në qofse është kjo për Vorën, se tani... Për Vorën, Vorën. Se vot ishe për Tiranën, do edhe unë do qeshja si ju. Po për Vorën, për Kasharin, për Kvedion. Bëhet, a? Po, qarte, ber një fason, ne kemi këtu... Por, puna është të gjesh të fason. Sepse mundet i hapësh sot, dhe në bas të asaj euforisje, ne shqiptarët e kemi zakon, mundet të ri gjash muaj, apo një vit, se ka dhe i diçka tjetër, fasoni mira ape, po ti do ta mbash vend e punës. Është njësoj si këtu, si çdo punë tjetër, edhe ju. Ju punoni nga mjezi ndarë që të mbani vend e punës, sepse është shumë e lehtë që të futesh në një vend pune. Por ta mbash. Qoftë me një telefon, mbarësi të asaj, po shumë vështirë ta mbash, qoftë se ti nuk do prodhosh. Mirë, në qoftë se ti nuk do të gjerë cilësinë e dur, edhe me kostot e dur, pa diskutim ky biznes. Si jemi ne krahasuar me vendet e tjera të rajonit? Ne kemi lehtësira apo jemi ende mbrapa. Po për çfarë duhet vi ky fasoni? Se mirë ju jeni shqiptar dhe jeni këtu, s'do shkoni ju në ku diu në Itali të punoni, po këta të huajt këtu për çfarë duhet vin? Kemi ne taksa më të lira, më të ulta, kemi ne lehtësira më shumë për investitorët e huaj. Në krahasim me vendet e tjera, se për 3 orë në Malzi dhe për 2 orë në Maqedoni. Tani industria jon ka i veçori. Çdo industri mund të thjetë veçoritë e veta, po unë nuk marë përsipër të interpretoj të gjitha. Unë interpretoj industrinë tonë, të cilën e njohë për 20 ca vjetësh. Veçoria e kësaj është që gjithmonë e më shumë tentohet drejt një cilësie të lartë me kosto sa më të ulët. Kjo u eksperimentua në vitet 90, kur bizneset më në zë europiane vajten në Kinë. U spostuan nga vitet 98-99 drejt Indis, Pakistanit, Bangladeshit. U spostuan po ashtu drejt Vietnamit me kostët më të ullëta. Dhe tashmë kanë parë që njo gjithmonë, kostët e ullëta sjellin dhe cilësit lartë. Pra nuk vend gjithmonë bashkë. Mbit gjitha ka të bëj dhe mentaliteti punës dhe një nga elemente fort që ka industria shqiptare, për mira apo për keqë, është që ka një mentalitet europian pune. Ne donim apo s'donim ne, këtu erdhën firmat, cilat ishë italiane, greke, gjermane, dhe një disa saj produktit që ata realizonin, implementonin me lodhje, me stërmundim madh dhe edukat e punës vëndeve që ata vinin. Po më nësaronin që u bënë 20 ca vjetë që një pjesë e shëndoshe nërmarjeve tona, për 70% e tyre, punojnë sot dhe janë sukseshme në trekë. Pra, kjo gjë për mua është elementi më kryesor. Unë kam mbretur dhe në vendet e tjera të rajonit dhe më gjërë, por përveç specifikat që ka, për shembull, Serbia ka industri e cila është dedikuar më shumë për vendin, për prodhimin vendas, se sa për eksport. Shtetet tjera, ju përmendët Malezi, po thuaj se kjo industri nuk ekziston fare, për hir të fokusit që kanë për turizmin. Dhe... Maqedonia? Maqedonia është gjë tjetër. Ne e kemi konkurent direkt, Maqedoninë, direkt. Dhe Maqedonia ofron, unë e kam quajtur shpesh, mund të quaj edhe këtu te ju, pa çka se krahasim është, mund të ketë elementi hiperbolës, po jo dhe shumë, parajsë fiskale për të industri. Për shkak të taksave shumë të ulta që ka... Jo taksa të ulta, s'ka fare, taksa për 10 vjetë. S'ka për 10 vjetë. Po ju sa, ore, sa është volumi i taksave që ju jepni këti shtetin vitë? Keni ju një shifër? Kemi ne, kemi dhe kjo është humori, sepse taksat që ne paguajmë në total, në vitë, në bas të gjiros që ne bëjmë, në vitin më të mirë nuk e ka kalu 5 milion euro. Më mirë të eqin fare se për të qajmë të. Po këtë ka kuptu qeveria e Grujevski dhe se ka kuptu qeveria jo. Për 5 milion euro nuk është keqë Shqipëria. 5 milion euro mundet i kujtoj është i rrugë fshati 5 kilometra. Do më dhënë, e cila mundet bëjë dhe motë. Ama ju ju bëm punë këtë 5 milion euro? Jo vetëm, dhe jo. Biznesi më të e për është element psikologik, se sa element funksional teknik. Po, është pa taksa, thotë, më mirë. Po, është element psikologik, kur i thua tjetëri, dhe jo, është i vënd pa taksa. Nën kupton, jo vetëm elementin financiar, dhe këtë duhet kuptojnë, dhe qa folëm në gjusore që këmërë para. Po i e pa taksa, i s'ka për të kontrolu. Po të kontrolloj një doganier shqiptar, sot në pjesën më dërmuse, është të plasi buzë, të të vinë një i tatimeve, është të prishet gjaku nga më gjëzin darë. Pra, me gjithë se kërë ministri thotë që kemi ndryshuar mentalitetin, pra nuk ka ndryshuar mentalitetin. Po kjo është pra, sepse ti i e që jarë më fuqish me korupcionit, mënyrë indirekte, pra ke dhe ca të mira indirekte. E i e që jarë më fuqish me, a i nuk kontrollon se s'ka qatë marit, se i e pa taksa, e zero.
Nuk e shkelur gjithë. Edhe nxorja për këpucët tepër, je prapë taksa zero. Edhe nxori mangut, je zero. Pra, ka edhe efekte anësore të tjera. Plus që efekti financiar në buxhet shtetit është hiqë mos gjë. Dhe, kjo është arsye që ne kemi kërkuar, dhe do vazhdojmë të kërkojmë, ne këtu dhe e për prezident, që ka ardhë koha, sepse të kuptohemi, të gjitha këto masa, nuk janë masa permanente. Këto janë masa përkoshme. Për të ndihmuar, po. Për të ndihmuar, për të konsoliduar një biznes, dhe kjo është një situatë në Shqipëri sot, situatë win-win. Unë të ofroj punësim, të cilin ti e ke afër zeros, nuk e bën dot. U provua që nuk e bën dot me taksa të larta me të gjitha, ju shifni me kujdes. Të gjithë kandidatët nga jugu në veri, po premtojnë të ulin taksat lokale. Pse? Se u pa që u bëj budallallik, duke u rritur taksat 50% aktivitimi, 50% dividendi, u rrit energji elektrike, u rrit taksa lokale dhe tarifat lokale. Jo e dini për shkakun që ka qenë në Tiranë ka qenë 1000 lekë dhe u bë 280 lekë. A e dini ju që në Durrës është 4.000 lek për metrë katror? Po i ka panon me 10.000 metra katror. A e dini që duhet pagoj vit për vit 20 milion lek? Me 5 vjetë zjerë gjithë investimin, se ka panoni nuk është luks, ka panon për të punuar është. Po ku ka vënd botës që të paguash ti taksat të tila që për 5 vjetë të nxjerë i vlerë në objekti? Tani që gjenim pyllet fundit ka mund. Kanë këthyrë sytë nga bujësia këta politikanë në tanë. Ndjeni një lloj xhelozie se sipër harruan fasonët, u harruan call centra dhe tani janë te bujësia, bëni sera, bëni. Kjo ka të bëjë me atë që në vendin ynë ka disa pika të cilat duhen të ndërhyrë urgjentisht. Unë shoj e konceptoj. Edhe një nga ato është bujësia, është një gjë jashtëzakonisht pozitive që të ndërhyhet. Inshallah bëhen ato që po ndërhyhet dhe që premtohen. Neve jemi zot e cilëve. Kur kërkojmë edhe këto që juve, gazetarën dhe të drejtë, dhe jo vetë televizionin juve, cilin e përshëndes, por edhe ju keni qenë shumë, shumë afër nesh, ne nuk kërkojmë në mëshirë, ne kërkojmë një të drejtë. Dhe në qofë se ne themi që taksat e larta në Shqipëri, për industrinë tonë, ne nuk kemi marrë kur për si, për të flasim në përgjithësi. Pra, edhe për industrinë e tjera, se cili fletë për industrinë tonë, industria jonë, ka një specifik, të cilën unë prapë do të them 20-30 herë, 1000 herë, dhe isë të ta kuptojnë. Ne nuk përcaktojmë çmime në treg. Çmimi vjen i përcaktuar. Thotë, këto gjinse do t'i qepësh me 2.8. I do si do. Po deshe se me 2.7 apo me 2.9 vetëm në tjetër. Më kuptonë, dhe kjo është e gjitha, se vetë e ta i vëndi që thatë ju që është 200 km largë, 200 km largë me një rrugë të mirë vetë për një orë, apo për 2 orë, dhe iku, të doli tregu jashtë lojë. Dhe neve, pikërisht me këto taksa që janë më të larta, jo vetëm rajon, po edhe në gjithë Evropën, të themi, jug perëndimore. Jo, para një jave doli një statistikë për të bërit kush janë vendet më të mira për të bërë biznes. Dhe Shqipëria figuron dhe gjikundi. Por në 20-ën e parë figuronin 6 nga vendet e rajonit. Dhe jo, 6 nga 20 të pare dhe gjithë botës janë në rajonin jug përëndimor të Balkanit. Cilët vetë vete, që të regon kjo? Po të aletëzosh. Pas kanë një konkurencë me zvetit, kush e kush të jetë ma atraktiv për bizneset e huaj, për njërë t'hildë që ti marri. Edhe ti fitoj. Kur Shqipëria nuk bën pjesë parë, nuk figuron fare. Jo, jo, nuk flitet. S'kemi lidhjen. Nuk flitet aty. Një nga 300 atë është, po. Gjithë ne të falenderojmë, turojmë punë bar, ne që porim mirëpritur, do të ndalim pak reklamë dhe vetëm pas reklamave me Arben Tafaj në studio.